Bëni kujdes. Autoriteti I Sigurisë paralajmëron qytetarët shqiptarë mesazh mashtrues në WhatsApp. Autoriteti Kombëtar për Sigurinë Kibernetike apelon tek qytetarët që të bëjnë kujdes pasi po shpërndahen mesazhe mashtrimi në platformën WhatsApp. Përmes një njoftimi, AKSK-ja shprehet se mesazhi ka përmbajtjen e një sondazhi. Një mesazh që kërkon të votohet në një sondazh po shpërndahet në rrjetin WhatsApp. Bëni kujdes. Ky mesazh është mashtrues, apelon AKSK-ja.